i cili ka ngelur pa prindër, qëndron në një institucion shtetëror dhe pse jo? Pret me syt nga dera që të dalin prindër si ju, me një dashuri të madhe t'i marrin dhe t'i rrisin, si fëmijët e tyre. Pse në këtë rast juve nuk e hapni zemrën, po mbani mendjen tek dyshimi? Unë e kuptoj dhe dyshimi është legjitim, mbas kaq vitesh ju jetoni vetëm, sigurisht shikoni tek njëri tjetri lëvizje që ndoshta nuk ju pëlqejnë, por nuk ma merr mendja që Besnika është nga ato gra. Nuk do vinte kurrë këtu nëse ajo do kishte një lidhje tjetër jashtëmartesore. Të garantoj për këtë. Po, pastaj dyshimi juaj është një dyshim edhe unë këtë nuk mund ta vë dorën në zjarr për askënd, por besoj që Besnika del para një publiku shumë të madh sot këtu. Do mbante një bar të madhe nëse do kishte një lidhje jashtëmartesore. Dhe kush do të ishte arsyeja t'ju kërkonte juve një birësim? Pikërisht fakti nga dëshira se do të qëndroj me ty, Xhevdet. Tani pse do të qëndroj me ty, e di Besnike azë. Kush e bën birësimin më? Po ja, e di, në një kohë tjetër do ta bëj gjë apo jo? Pa jo ka zgjedhur të jetoj me ty. Mam ka vatur thika më rreshtën. Nuk besoj më. Po ja, unë që të kam prur këtu. Unë nuk besoj më. Po të ka ngelur rrugë tjetër ty. Vetëm vdekja më ka ngelur. Po vdekja, vdekja, kur të vitë do i marrin, se do rrinë njerëzit me vetë, do i marrin. Po e kemi besimu nuk ka më. Po pse duhet të alëm shtetit, o Xhevdet, lutë. Po të ka vendosëm shtetit të rëpun. Po e kemi një mundësi, kjo zonjë ka që bujare, ka bërë shumë, si jemi vetëm ne, asë partë, asë të fundit. Nuk e po njërim. Unë bëj brënda mundësive që jep ligji, po. Dhe sigurisht edhe duhet falenderoj komitet në birësimit në shumë raste për para jush, ato kanë treguar një zëmërgjërsi të jashtëzakonshme, dhe sigurisht që shumë prindër sot janë në proceset e birësimit. Dhe unë pse jo, i ftoj të gjithë ata si ju, që nuk kam pasur mundësi në përmjet mjekësis të bëjmë prindër, t'i hapin zëmrat e tyre dhe shpirtin, të marin këto fmi, sepse në atë moment ju bëni një mirësi të jashtë zakonshme. Duke marrë një fmi që prindrit i kanë lënë, ju bëni një mirësi të dyfisht. Po, pra për vetën zonjë, duaj, por dhe për atë fmi. Pranda i mora parasysh gjitha të më paraqykojnë, nuk duat të atifarët, qarë më thojnë njerëzit, le thojnë qarë duhet. Dhe për birësimin? Po mund të më paraqykojnë qarë duhet, le të rëndojnë qarë duhet, le të thonë. Mua më mjaftojnë që të binde të aji, që të bëjmë i dhe ne zonja eni, që të marri dhe shpia jo një tjetër se një e zezi karën atje që hymë të dy si që më dalin. A i kujton të rastin zonja eni, po nuk jam pra të kur. Po njëri unë e brejnë ajo se vitet ikin dhe se cilin djetë një. Xhevdet, po presim fjallën tënde. Unë me Besniken e kemi vendosur rrugën. Tani kam halin tëndë që ti me këtë mosbindjen tënde dhe me dyshimin të telefoni, vazhdojnë dhe thua që nuk besojnë. Vazhdojnë akome. Po ama, po së maro kë birësimi, ajo e ka rrugën aptë. Po bindë do të bëjmë si gjithë njerëzit e nere. Nuk vazhdojnë, moj. Po gjithë njerëzit vujmë për të namarë ato tonë atërë. Besnike, edhe njerë, ne të dyja i kemi vendosur. Po. Pra, më këtojnë që zonja eni duat të filloj një birësim. Po. Sigurisht që birësimi fillon kur dhe bashorti është dakord. Dhe në gjithë këtë seancë dërmjetësimi, doja të dëgjoja si kur dhe një fjalë nga Xhevdeti, që birësimi është një zgjidhje për bashkimin dhe lidhjen tuaj, Xhevdet. Kështu që mos shiko me dyshim as nga unë, as nga Arditi dhe as nga bashortja tënde. Se na shikon akoma me dyshim. Ne duam që ju të vazhdoni lidhjen tuaj në çift. 25 vjet nuk janë kot. Është një lidhje gjatë. Merrni një fëmijë. Do të shikoni se jeta juaj do ndryshoj. Kush do ta japi? Po komiteti birësimit se unë s'kam pyetje për të jap ty. Tash kush do ta japi? Po nuk është pyetje kjo. Do ta japi komiteti birësimit. Por ama të dy bashk duhet filloni të bëni procedurat. Dhe pa ty ajo nuk shkon dot, se vetëm nuk shkon dot. Unë i bëj procedurat komplet. Apo do të përcohesh ti? Dhe jam dakord për birësim, ama pasu u po birësimi, ajo në tikin. Ku tikin? Pra në qovë se birësimi nuk arjet, që ju të mërë një fëmijën, ti thua që Besnika tikin nga shpia. Nga shpia s'ti kjo e. Ama në qovë se ajo në bëhet birësimi, Besnike, unë jam dakord. Nuk e kuptoj do të gjuhën e dyzuar të Xhevdetit, që nga një anë thot të filloj birësimi, po nuk u bë birësimi Besnika tiki. Me gjitha të për mua e rëndësishme është që ne të fillojmë birësimin.